Ura e policit e cila lidh të paktën 10 fshatra prej shumë vitesh nuk ka njohur asnjë investim. Çka ka bërë që situata e saj të jetë rrezikshme për banorët e këtyre fshatrave të cilët e përdorin këtë urë për të lëvizur. Dhe si pas asaj që thonë vetë ata, ura është jetike, pasi është e vetmja rrugë kalimi. Banorët e fshatit polis thonë se pavarësisht premtimeve, të cilat kanë qenë të vazhdueshme deri më tani nuk është kryer asnjë investim i mirëfillt që të përmirësoj gjendjen e saj. Që kështë bërë së investuate? Nuk është investuar. Ja, që kështë bërë? Sa e rrezikshme është në dimër sidomos? Që temë, nga përshisht me atë vjosën. Nga përshisht me atër. A duhet investuar atë ku kalojnë dhe kompësor dhe mjeta? Shumë e të bëndove që ka zona, duhet të kështë investuar më shumë, mirish. Duhet investuar dhe kompë më shumë. Si ma të bëndove që ka zona lartë, dhe në shëpat. Është e nevojshme? Është e nevojshme shumë. Sa fshatra janë në ndi? Ahu, nuk në vojtë dhe se të, kam 10 fshatra. Dhe në shëpat, në mbresh. Që përdorin këtë urë? Po, në të urë. Është jetike për banorët? Është jetike për banorët, ka dhe zona këtej Elbasanit, pasta i shputër të nga fshati Fushbull, të i ka shumë. Është nevojshme. Është shumë nevojshme, fa. Amortizimi ka prekur edhe barjerat të mbrojtës e të urës, si që duket qartë edhe nga pamje të dëmtimet janë të mëdha dhe të rrezikshme për kalimtarët e sidomos fëmijët. Në këtë urë nuk kanë munguar as aksidentet. Sa vite ka në këtë gjendje? Është rregulluar ndonjëherë? Nuk ka rregulluar, ja. Si bëhet gjatë dimrit? Ja, i kështu kalam e vështërsi të madhe. Këtu s'ka pas asnjëherë investim? O, s'di kjo, s'ka, ja, te shikon vetë. Kështu ka qenë gjithmonë? Po. Nuk është e rrezikshme kjo për fëmijët që kalojnë këtu? Shumë. Shumë e rrezikshme, o, po ja, po s've dorjeri e shikon. Është bërë ndonjëherë premtim që do rregullohet, do investohet? Po sa herë ka vota premtime bëhen. Ndjeni të rrezikuar kur kaloni këtu, sidomos gjatë dimrit? Shumë, shumë, të herë më ti. Si ka kjo ka qenë në ure të ure qësë. Le nuk e di sa vjet ka që a investuar. Po këto dëmtime që jam bërë këtu, e bëjnë të rrezikshme për kaluar? Shumë të rrezikshme, shumë të rrezikshme, po kanë prakturët. Ura e policit ka probleme edhe me pjesën e asfaltuar, ku në shumë vende ka pësuar qarje dhe rrezikon shkëputjen. Investimet e fundit këtu janë bërë rreth 20 vite më parë, dhe që atëherë nuk është vendosur së paku për të studiuar gjendjen e saj.